Më përmëndi edhe si zonë, më përmëndi edhe si erion. Tani dy gjëra. E para, mundi, ne nuk japim lek për naftë, japim naftë për të punuar. Mundi edhe një herë, nuk japim lek për naftë. Jo, ne japim lek për pianet. Japim lek për pianet. Naftë, po pa tjetër që japim. Naftë pa tjetër që japim. Ka abuzime ke nafta, po edhe ka mundi. A kjo, tani këtë gjë duhet i marrësh leje gjithë kolegëve se s'duhet i mbajë më tepër. Nuk duhet i mbajë më tepër dhe për më tepër, kur ti thua që këto shifrat i merë për shëmbull, unë sigurisht me këto milionat nuk abditohen dot mundi. E dyta, me që arritoj këtu mundi, me që arritoj këtu, mundi, me që arritoj këtu, ti, ytat, jotëm, e gjithë që keni atje, bashkë me atë ustajnë që mbanë atje, në kra, ju lutem në kra, kujdes, zotë, ja, të lutem tani, kujdes lutem. Me etikën, po mund t'i thoja ati kujdes me etikën, pa tjetër të dyve, mund t'i thoja ati kujdes me etikën, Boni bashk dhe merrni një gëshër. Ju lutem. Merrni një gëshër. Ty. Merrni një gëshër dhe nuk keni përgjetur kur 100 darë në xhepin tim që tjetër tjetër kujt. Dhe e fundit që kam. Në zonën time, me thënë drejtë, janë bërë vetëm 3 sera. Të treja janë punë. Të treja i kanë ata njerëz që i morë, të treja janë prodhim, të treja kanë njerëz brënda që punojnë e që naturisht paguen për punën që bëjnë. Kaq. Tu mbyllet kjo pikë e rendit ditës, kalojmë tek pika tjetër, akt normativ nr. 2, datë 7/6/2023, për disa shtesa në ligjin nr. 29/2023 për tatimin mbi të ardhurat. Referuar në 73.2 regulores, ka pyetje? Nuk ka, fillojmë diskutimin me paraqitjen e projekt ligjit nga nismëtarja. Zonja Ibrahima, keni fjallën pa kufizim kohë. E nderuar zonja kryetare e kuvendit, të nderuar zonja dhe zotrinë deputet, në këtë periudhë sfiduese për ekonomi,